Bizneset e industrisë së turizmit në qytetin e Vlorës janë më problematike në deklarimin e të ardhurave, lëshimin e faturave, deklarimin e punonjësve apo të pagave reale të tyre. Gjatë një takimi me bizneset dhe operatorët turistik drejtoreshe e Tatimeve Delina Ibrahimaj, foli me shifra për shkeljet e kryera nga ky sektor. Janë gjithsej 2111 atim pagues që operojnë në sektorin e turizmit në Vlorë, të cilët lidhen me sezonin turistik kryesisht. Nga këto 2111 biznese, 1521 gjatë fundjavës e kaluar nuk kanë shtypur kasë. Është përqindja më e lartë e të gjithë qyteteve të tjera. Është një numër shumë i lartë subjektesh, të cilët deklarojnë vetëm një të punësuar. Pjesa më e madhe e subjekteve operojnë me paga minimale. Është e patolerueshme që një guzhinier, një ndihmës guzhinier të jetë me pagë minimale, sepse ju e dini shumë mirë që nuk jo vetëm që nuk paguhet me pagë minimale, por mbasi paguhet me 10 fishën e pagës minimale. Drejtoresha tha se synimi është ndërgjegjësimi dhe jo ndëshkimi i bizneseve, ndaj u bëri thirrje të vetë deklarohen. Janë element me risk dhe të cilët ne do të na bëjnë që këto biznese ti kontaktojmë nëpërmjet drejtorisë rajonale, nëpërmjet call centerit ton, ti bëjmë thirrje për vetë deklarim dhe në rast se ato nuk do të vetë deklarohen, atëherë ne do të dalim dhe do të bëjmë kontrollin në terren. Takimet të tilla po zhvillohen në të gjithë vendin për shkak të sezonit turistik, me qëllim reagimin e biznesit dhe plotësimin e planit të masave.